Berisha. Shiko, them që ministrat, në basë se në aspektin operacional, nivelin teknik, edhe mund të bëjnë punën e tyre dhe përbëjnë punën e tyre, por duhet pasur parasysh se aspekti politik i hedhë poshtë gjitha këto angazhime të tyre. Prandaj, them sado që të përgaditet në aspekt operacional, në aspekt teknik dhe nevoja që është shumë e lartë për të hapur kjo rrugë, mos amini nga këfori e bëm pothuaj se të dështuar edhe teknikisht zbatimin e këti projekti. Për këtë aspekt, konsideroj që do të kishte sukses, po të kishim në krahët e ministrave edhe një përfaqësues të BE-s dhe një përfaqësues të KFOR-it, që në mënyrë të përbashkët, pra të studionin dhe të mendonin hapjen e urës së ibrit. Ne kemi pranuar këtë temë në Bruxelles. Këtë po thuemi jo, s'po kthejme jo, kjo është temë e Bruxellit, kjo është marrëveshje e Bruxellit, ka pasur në 2014 në fillimisht konkluzionet, pastaj mas 2 vite u do është me u pajtu për planin e zbatimit, e që ai plani zbatimit, sikur edhe shumë planet tjera të zbatimit, ka dështuar në zbatim. Prandaj, tash ti diçka ki ndorë një pajtushmëri, dhe e ki një marveshje, dhe me dalë një farë mënyre me vepru për te atyre që i kam pasur dhe janë garantu së tasoj marveshje, do të thoti bjen një anë shumë, edhe pse e ki të drejten. Prandaj, na po pajtomi se dhe ministri tha është në marveshje të Bruxellit hapja e urës së ibrit. Pa tjetër, po garantusi duhet të jetë me ty, ha pas hapi për të hapur këtur. Ndryshe, nëse garantusi nuk e kje aty, atër kush është garantusi për zbatimin e kësaj marveshje? Ne skale është dhe me marveshje. Shka ndodhe dhe kush e merë pasojat, kush i merë pasojat politike? Dhe zbaj jo tha që qeveria Kosovës, këj pushtet duhet marë përgjësi, në rrasë se nuk e ka përkrajen në partnerëve ndërkomtarë. Thonja marë përgjësi, dhe dështimi për të marrë përgjegjësi, gjitha këto i pësën Kosova. Ne kemi pas pra disa aspekte që kush e marrë përgjegjësin që sot Kosova është në masa nga BE-ja. A marrë dikush përgjegjësi? Qeveria e Kosovës e ka? E ka, po nuk e ka marrë për bazë dhe nuk e ka marrë si për bazë. Karënësi e ka, une si votu se di edhe kalkulaj. Dhe më thonë, thamë, ka darë, që kjo qëverin e ka pru masat të stëpë, po që kjo qëverin e ka shliru veriun edhe tash vendosë, a me adhon votën, a me s'pe adhon votën. Oke, veç, të presën për rezultatin final. Unë për veti, kjo e kalkulon për veti, po e di, përgjësia është... Në aspekt elektoral, duhet mu matë me pa vërtet nëse është. Por, përgjësia politikë është që nëse në atë rast, zëvendës kryeministri dhe njëherit...